E që na qe çajat mirë, se nga Vushtrria e dini se i pina çajat, çajat janë rëndësishëm. Okej, nëse njona nuk qet, krejt ato tjera ti ka, po çaj as nuk pin as nuk qet. A është në rregull? Jo, më i thujna mirë po, shumë kala mirë. Vjen tjetra. Si je, a je mirë? Je mirë. Mirë, faleminderit. Jemi për emisionin 05, prej nga jeni? Përshëndetje. Nga Vushtrria. Nga Vushtrria. Pse jeni sot në Ferizaj? Kena dojt Ferizajt. Keni dojt në Ferizaj. Po. A është hera parë që jeni? Ja, dojt Ferizajt i kena, dojt. Dojt, menova që keni dojt në Ferizaj. Edhe më dojt, edhe i kena dojt, dyat. Dojt, në rregull, apo më tregon sa po të rrihet të dojt, si djalë i ri. Mirë, normal, familjen duhet me pasë nga gjithë zemrën se duhet me disht. Ashtu. Po ti, a pi don dojt? Po, mëre. Më shumë dojt a migjallor? Migjallor. Migjallor? Po. Nëse dojt e shohin vetën çaj thotë. Migjallor të dojna, gjithë. Migjallor gjithë. Vëllazni jena. Po, dhe, s'po lidhet, ti mund mi dosht migjallor. Një një zemër e kena na. Po një zemër veç e dojna gjysë në gjysë. Jeni bineq? Po. Si bineq. Pa, si bineq. Si bineq, në rregull. Një vjetë e gjysë e kena nërmjet. Një vjetë e gjysë, kur gjë heq, kur gjë së për një vjetë e gjysë. Djem, po du m'ju pyet në Kosovë kur po vini në pushime se po bet, bo besoj jetoni jashtë. Apo? Po. Në Suedi. Qysh po kaloni këto? Po mirë, si Kosovë s'ka. Këto tjerë tjerë ndjenja, emocione tjera. E një njeri në knaqësit mirë, normal, për vend vetë. Ashtu. Tash ka fillu sezoni veror, shishet si pjo duke në Kosovë, që në Vushtrri, që këto atmosfera si pjo duke. Pa vëlla me Mitrovicë, me Podujevë s'ka. Aty është live, gjithë më duke. Këto në Ferizaj pak ma pak, po Ma pak, a? Besoj se mushet ma shumë nashtë. Ta këshyrëm, ta Po shohim. besoj që tash ora 8 e gjysë që fillojnë më mbush ma shumë. Po, po. M'ju pyet pak për femra shqiptare apo s'po dani për këtë pjesë më fol? Po, Si po. vlerësoni? Pa normal, femra shqiptare të mirë. Si femra shqiptare s'ka. Po, normal. Na kombinojnë mirë, plusi me plus, edhe plusi me minus për din. Shkan ma lehtë. Po për ty? Po edhe që është njëjtë. Njëjtë edhe për ty. Femra ideale si është për juve edhe pju liroj. Qysh do të më konë femra që ndoshta te pëlqen që ty të përshtatet? Po, mas pari normal duhet më konë femra shqiptare. E, që na qe çajat mirë, se nga Vushtrria e dini se i pina çajat, çajat janë rëndësishëm. Okej, nëse njona nuk qet, krejt ato tjera ti ka, po çaj as nuk pin as nuk qet. A është në rregull? Jo, më i thujna mirë po, shumë kala mirë. Vjen tjetra. E len gruan veç për çaj. Qa është, dhe. Okej.